Prej disa muajsh Partia Demokratike në Shqipëri ka organizuar një sër protestash, të mbështetur nga qytetarë të shumtë. Këto protesta me motivin e vetëm për të rrëzuar qeverinë aktuale, janë shtrirë në të gjithë Shqipërinë. E ndërkohë që protesta e fundit e mbajtur të enjtën e javës së kaluar, ushtrinë në nyjet kryesore rrugore në vend, duke paralizuar kështu edhe qarkullimin rrugor për më shumë se një orë. Të njëjtin skenar duket se do të ketë edhe protesta e cila do të zhvillohet pas dy ditëve. Do të jenë përsëri arteriet kryesore, ato të cilat do të bllokohen nga protestuesit, ku ende nuk është bërë ditur orari dhe kohëzgjatja e kësaj proteste. Në lidhje me protestën që do të mbahet ditën e enjtë, qytetarët dursak kanë shprehur opinione të ndryshme, ku një pjesë e tyre do t'i bashkohen deri në rrëzimin e kësaj qeverie, e ndërsa pjesa tjetër e qytetarëve shpreh pak kënaqësitë për mënyrën se si vendi ynë po qeveriset në 27 vitet e fundit. Neve këto partit na lënë rahat, kur të ngrihet vetë populli, këta po duan ledhin mbrapa popullit, edhe të t'lali klasin. Jo thërresin njerëzit, se u bën 30 vjet apo jo. U bën 30 vjet i po merrem me llafet deportive siç edhe flitet e televizionit që partia e filan për e fistanit. Na ka qenë këtu. Qoftë luli, qoftë tetë dhuzë. Unë nuk kam interes fare këtu. Dhe dyshoj a donë po zgjidhni. Për çfarë të ngrihem? Për çfarë do të ngrihem për shembull? Çfarë do të kërkoj unë? Në këto të njëjta llafe kanë kaq vjet që përsëritet një herë pas here. Tash të piket rama me Edin, të bëjnë marrëveshje. Çfarë marrëveshje të bëj? Pazare siç bën ato atëre. E kur luli pranoi paratë e pallatit në Vlorë dhe pastaj e qesuan gjendën tash u tek prap lulit. Edhe këta flasin i mërë për popullit, popullit bëshkatrojnë. Jemi të pak kënaqur nga politika në përgjithësi. Unë jam po bëj 70 vjeç burr, kam jetuar me mut, me sakrifica, me djersh, por ama me këtë lloj demokracie. Deri këtu e mbar. Deri këtu e mbar. Prandaj juve me që ekspozojmë këto gjëra, nuk jam pishmar për këto që them. Sepse dëshmi demokracinë ndryshe, jo si kjo që na ardhi. Na dal komunistat të dy krahat, na dhetuan, na shkatruan, lulin e provuam, Edin e provuam, tikë dhe lulin dhe Edin të tikë këta. Në kanë në një të ri këtë dali të flasim e këtë vend, jo për popullit, po të bëj ato që durë, bëj që ka për të tyrë të bësh. Këtë të majsh për sipër, të majsh votat, e të shkosh ati e të rish 4 vjetë pa o takuar me mua si popull. Po pëse vletë në emërtim atëre? Po që asku e vletë për emërtim? Unë nuk e mbaj mënd deputetin e Durësit, ku shë është toni. Ska bërë një takim të rësot, tu, me popull, 4 vjetë, e rikua pra për zgjedi. Do bashkohesha në qose do ikin të gjitha si klasë politike, qose do dalë në i parti, që do t'i heqi këto fare, unë jam i pari që do t'a mështes. Edhe gjagji. Të hiqin si klasë, mos i ashohim, mos fityrën. Me këte gjenë që jemi ne, nuk mbi meni mos kërë protestat asë i gjo, nuk o t'jola meni kujtë marë për ne. Mu demokrati jam i qmenëm, sa për djeni. Për nuk më hynin, nuk më interesonë fare mu. Pse keni këto opinion? Opinion e para së shetë si që kemi arritë në. Për i co pjetë nuk më rëndë do të punë. Gjitha ne, bëdëm siklet, bëdëm halë. A kanë arsye shqiptarët për të bërë pjesë e kësaj? Kanë, pa tjetër, kanë. Kanë. Të gjitha aspektet, ju po shikoni dhe vetë se në çfarë gjeni jemi. Opozita noshta, nuk arrin deri atje ku ka qëllimin, ose atje i dene vetë, por a moshi se si. Le që unë jam i djathë, shu që edhe me qenë shumë mirë majta se nuk ashtu, po faktikisht e majta qërbi fare, kashë. Dakor. Ju do t'i bashkojnë protestës? Jo, unë jam 73 vjeç sot, ku i bashkojmë unë e kam marru pjesën time. Pa tjetër kanë arsye, edhe sepse ekonomia po shkon shumë topët, njerëzit kanë nevojë edhe për punë, shteti po punon shumë pak, pensionet janë shumë të vogla, ekonomia gjithmonë po shkon në rënje. Edhe njerëzit kanë mundësi nga ana ekonomike dhe mund të largohen nga vendi. Zotri, ju personalisht do t'i bashkoheni kësaj proteste? Unë do t'i bashkohem.